Studios të televizionit Klan ju përshëndes, këto e në lajme dhe orës 12, do të njemi bashkë me zhvillimet më kryesore të drejta nishme. Shqipëria hodhe i sot një tjetër hap historik drejt bashkimit e europian në Luxemburg, në blodhë konferenca 2 të ndërshqeveritare mes Shqipëris dhe bashkimit e europian, ku ka njësur edhe diskutimi i grup kapituive të parta antarsimit. Delegacionin shqiptaru kryesua nga Kryeministri Edi Rama. Ky është një ndër grup kapituit më të rëndësishëm pasi prek fushat thelpsore si janë drejtsia, gjyqësori, funksionimi institucioneve demokratike prokurimi publik apo reforma administratës publike. Grup kapitulli i par, ose si që quatë ndryshe themelorët, përfshin edhe prokurimet publike, statistikat dhe kontrolin financiar. Do të ndjekim të një një nga deklerata e Kriministri të Edi Rama gjatë konferences për mediat në prani edhe të komisionerve Peter Gjatro dhe Oliver Varhej. Dua të theksoj se Shqipëria e ka merituar the substantial negotiations for a long time bisedimet for a long time thelbësore një kohë të gjatë Shqipëria kur nuk është stepur të bëj çdo gjë të nevojshme në rrugtimin e saj drejt BE po nëse kjo vazhdon kjo nuk kupton që me të gjitha instrumentet që kemi në duar Shqipëria mund ta përgatit veten për të bërë antare në fund të mandatit arshëm. Kështu, celja e grup kapitullit të themelor dhe sot përbën një arritjet madhe dhe besoj për të dyja palët qoftë Shqiprin, ashtu dhe bëhen, dhe shënjon një gurë themel historik në rukëtimin e përbashkët drejt ribashkimit tërsor europian. Dhe po, për fatë të keshë është e vërtet që Per her, për eja mund tjetë e pa drejtë, dhe është të reguar e pa drejtë në i bëndeve kandidate, u të reguar e pa drejtë nesh, ku hodhi poshtë vetë dhe komandimet e komisionit të vetë mbështetur në fakte, Me gjitha të, në shqiptarët nuk mund të kemi një plan për kur vjen fjala për liri individuale, sundimin e liqit dhe demokracinë funksionale. Jemi shumë të prirur të bëjmë qdoj gjë që është e nevojshme për të qënë një shtetë antarë krenari bëhes. është sënimi unë ta përmbyllim këtë proces për ndak saj dekade dhe të jemi Gati të trokasim në dyrt e këshillit e uh, Europianë si shtetë antarë. Nuk duam që Shqipria të largohet të marrë qanta dhe të dinë Bruxelles. Duam që bashkimi Europianë të jetë në Shqipri. Êshtë uh, motoja jonë të ndërtojmë Europën në Shqipri. Pas marjes në administrim të qendrave të pritjes në Shëngjin dhe Gjader, Italia ka njësur dërgimin në emigrantve të palishëm. Ata po transportohen me një anije ushtarake e cila pritet të mbëri të mërkurën në portin e Shëngjinit. Italia njës dërgimin e emigrantëve të palishëm drejtë Shqipëris të cilë do të vendose në i qendrat e pritje së shëngjinit dhe gjatrit. Nga Lampedusa, vendi ku janë strëuar mësovet se emigrantët nga Afrika, janë njësur me anije në ushtarake libra. Mediat italiane shkruen se në bordin e anijes, Ministre e Brendshme ndërmori një kontrol filestar të personave që do të transferoeshin për të verifikuar nëse ata plotsojnë kërkesat e përcaktuara në protokol, nëse janë me origin nga vendet të sigurta, me dhe jo vunerabël. Ata do të ndalen provizorisht në portin Shëngjinit për të dërguar më pas 20 km më larg në ish bazën ushtarake të Gjadrit. Aty do të shqyrtojnë kërkesat për azil dhe do të ndalohen personat në pritje të dëbimit. Në portin e shëngjinit është gjithë gati për të pritur anje në parë ushtarake e par u shtarake, libra e cila është një sërë mëngjesi në kësaj të hëne nga brigjet e Lampeduzës me kontingentin e parë të refugjateve. Burime e pranë portit e shëngjinit nga kanë bërë bërmedije se kjo anije pritë që të mbri në brigjet shqiptare gjatë së mërkurës. Ky do tjetë transferimi i pari e migrantëve si pas marveshjes mes qeveris shqiptare dhe italiane, të firmosur në nëntor të 2023 në Rom nga Krye Ministri Edi Rama dhe Gjorgia Meloni. Më nëntë të torë, pala italiane mori në administrim kampet e pritjes e shëngjinit dhe gjadrit. Filim ishë e pritjes në gjadrë do të presë 400 emigrantë ilegal, dërsa në total, për të trajtojë kërkesat e 3.000 emigrantëve të palishëm. Ndërka që presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, i bëndhirje vendeve antaret e Unionit të ndjekin modelin e marveshjes mes Shqipëris dhe Italis për të gjithur problemin e dyndjes emigrantve të jashtlishëm. Ajo e konsideron këtë marveshje si shembul suksesi. Presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen e konsideron shembul suksesi marveshjen mes Shqipëris dhe Italis për emigrantët. Në një letër dërguar krerëve të vendeve antare para mbledhjes së të entes së të prentes të këshillit evropian, von der Leyen u bën atyre thirrje ta shfrytëzojnë si model për të zgjidhur krizat nga dyndja e emigrantëve të jashtëligjshëm. Presidentja e ke propozon që edhe vendet e tjera europiane të arrijnë marveshje dypalçe për ngritjen e qendrave për përpunimin jashtë kufive të Bashkimit Evropian të kërkesave të azil kërkuesve. Në letër ajo bën thirrje që të gjenden edhe zgjidhje të tjera inovative për mbrojtje mbrojtjen kufive të jashtëm dhe për të luftuar trafikimin e qeneve njerëzore si një mënyrë për të favorizuar migracionin e ligjshëm që sipas von der Leyenit është i nevojshëm për përmbushjen e nevojave të tregut të punës në Bashkimin Evropian. Autoritetet italiane kanë deklaruar se kampi i refugjatëve në Shëngjin dhe Gjadër është gati dhe se azil kërkuesit e parë nga vendet e Afrikës të shpëtuar pranë brigjeve italiane bërin këtë javë. Qendrat e ngritura në territorin shqiptar menaxhohen plotësisht nga pala italiane në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian. Kretari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, u ka kërkuar deputetve demokrat për mes mesajëve, ku u bëndhile që të angazhohen tërsisht në fitoren e zjedjeve të artëshme. Mes të tjerave, u kërko në tyre që të mos shmangin asë një debat televiziv me socialistët. Ndonë se ka një mardhënje të kushtëzuar me kuvendin për shkak të mos bindje civile, Sali Berisha ka kërkuar nga të vetët që të mos shmangi në asë një debat televiziv me socialistët. Për mes një mesajë në adres të drejtuesve të partiz demokratike, Berisha kërkon që të shfrydzoj qdo mundësi për të qenë të pranishëm në debate. Konferenca shtypi prononcime në mediat qëndrore dhe lokale, por më parë duhet të njoftojnë zyrën e shtypit, për të vënë në dieni që do të dhënë për qështjen që do të diskutohet. Kreu i demokratve fton drejtuazit e opozitës si të mbajnë mardhënje më korekte me gazetarët dhe analistët dhe kërkojnë që asë një prej drejtuazve të opozitas të mos zvilloj debat me opozitarët e opozitas si pas Berishës, Kryministri Rama dhe mediat e kontroluara pre ti, kërkojnë që të zëvëndësojnë në debate deputetet me ministrat socialist, të diskredituar dhe më katar deri në vesh me opozitar të opozitës, apo kryetar pa parti. Dhe si në shdo dalit e ti, Berisha nuk haron që të kujtoj deputetve dhe përfajsuesve të partiz demokratike që t'i jenë një za aktiv edhe në rjetet sociale, në beteja në kundra që e cilëson narkoregjimi Kryministrit Rama. Një adoleshenti moshës 15 vjeqare i identifikuar si Emiliano Gjoni unë bjetën brëmën e djeshme në Shkodër si paso e plagve të mara nga goditja me thikë. Njëre rëndë dodi në zonën e fermentimit të qytetit shkodrës, ndërsa policia arestoj një 15 vjeqar tjetër si autor të këti krimi i cili gjithashtu beti i plagosur me thikë në subë. Për hetu e si ta i ka dekleruar se gjithë shka ka ndodhur pas një shërri për motivet dopta, adolescenti ka treguar gjithashtu se e qiloj Emiliano Gjonin me thikën e ti pas i i më pare kishtë të goditur me të në sup. Ministri i drejtsi, Sulsi Manja, thot se logarit e qytetarve të blokuara për shkak të problemeve me mikrokredit janë tashmë të shblokuara. Kjo falakordit a arritur mes Prokurorisë dhe Bankës e Shqipërisë. Logarit e blokuarat të qytetarve që rampreje skemave të mikrokredive janë shblokuart të gjitha. Ministri i Drejtësisë Ulcimanja duke folur për mediat pas një konference ku prezentoj strategjin e Drejtësisë në 6 vitet e arshme, Tha se kjo është arritur nga bashkëpunimi me Bankën e Shqipërisë dhe Prokurorin. Në këtë procesin e mikrokredive, sot që flasim, nuk ka asni logarit bankare, të blokuar. Për ekstradimet nga Dubai, thasë e këshim për pjesën e tyre duke e inicuar një marveshje, por tashmë mbetet në dorën e Emirateve. Marveshje të ekstradimit, më te përse sa marveshje teknike, janë dhe marveshje të tij, të dretësis, të e vullneti. Gjëtë që lësëti për balaktorve të tjerë të drejtësis, ma një tërgoj se qëllimet për gjështë vitet e artëshme janë zbatimi hartësare gjyqësore, ullje e stoku të dosjeve, plotësimi vakantave në sistem dhe digitalizimi. Shmimi i naftës pa përpunuar në bursat ndërkomtare ka shënuar një rënje të konsiderueshme për gjatë 24 orëve të fundit. Ekspertët këtë e lidhin me parashikimin me ullje që OPEC i bëri kërkesës për muajt në vazhdim, por edhe me shtyrje e vendimit për hakmarje të Izraelit në Iranit. Pas disa javëve rritjet vazhdueshme, qmimi arit zinë të zi në tregjet nërkomtare ka shënuar një rënjet ndjeshme. Thuaj të gjitha bursat kërësore botrore të naftës u hapën këtë të martë me një fyre negative të kurbës të eksa qmime të ranë me mbi 4%. Rënja më e madhe u shënuar në bursën e Texasit, ku një fuqin nafte e papër punuar, për kontratat e nëntorit në u shqit me afro 70 dolar nga 76 që ishte vetëm 5 dit më parë. Vetëm në 24 orë dhe fundit, rënja në këtë burs ishte afro 4.5%. Me afro 4.25% rratë qmimi naftës brenda dhe në bursën e Londrës, ku një fuqi po shqitet me afro 74 dolar nga 79 që ishte pak ditë më parë. Ekspertët e lidhin këtë sielje të bursave me parashikimin me ullje që OPEC bëri për kërkesën globale për naft në 2024 dhe 2025. Gjithashtu një tjetër faktor që besohet se kanë dikuar në këtë rënjët madhe të qmimit të arit të zi, është edhe shtyria e vendimit të Tel Avivit për të goditur bazat e naftës në Iran, si hakmarje për surmet e këtit fundit nga Izraelit. Edhepse jemi në mes të tëtorit, të Durësi vion të jetë i preferuar nga turistët. Operatorë turistikë thonë se prenotimet në hotele për gjatë vijës bregdetare ende ndëvjojnë. Sezoni turistik në Durës posgjirojët për te muajeve të verës duke kryuar mundësit e reja për zhvillimin e turizmi gjithë vjetë në këtë zonë. Prenotimet në hotelin e Durrësit nga turistë huaj vijojnë ndëpavarësisht muajit në të cilën ndodhemi. Turizmi nuk ka përfunduar akoma, kemi aktualisht okupancën e hoteleve, pak të nëu hotelë në zonën e Durrësit është diku 50 deri në 60%. Ka vite që nuk është vetëm 3 muaj sezoni. Momentalisht ka, nuk ka një numër të madh, por që ka rezervime dhe ka turist akoma në hotel. Vendimet e qeverisë rregullatore për sektorin e turizmit janë pritur mirë nga operatorët turistik, të cilët e shohin këtë si një mundësi për të tërhequr më shumë vizitor dhe për të pasuruar ofertën turistike. Do i vdim po themi edhe sistemimit të zonës të plazheve, do ofrojnë dhe një shërbim më profesional. Për ne është pozitive si gjë, sepse bizneset ofrojnë më shumë sistemim dhe regull për pjesën e plazhit privat që ofrojnë. Tur operatorët thonë se përgatitjet për sezonin e arshëm duhet të fillojnë me njëherë. Ata besojnë se planifikimi i arshëm dhe koordinimi i mirë do të ndihmojë në përmirësimin e infrastrukturës turistike. Durrësi po po përfundon shëtitoren e plazhit, e cila do jap një vlerë të shtuar uh, pjesës plazhit. Jemi në limitet uh, e fundit për uh, për të pasur një sezon suksesshëm sërish duke njësu që nga kontratët që kryon ma agjensit që me në tre e reja që kanë interes. Qëllimi mbetet kryimi një sezoni turistik të qëndrueshëm që të mos kufizohet vetëm në verë, për të ofroj aktivitete dhe atraksione për të gjitha stinët duke bërë dursin një destinacion tërheqës gjithë gjithë vitit. Kombet e bashkuara nuk pranojnë të tëreqin pageruajtësit nga jugu i Libanit, si kur se kërkoj Izraeli. Ushtrija Izraelite ka zgjeruar ndërkaq edhe në veri të këti vendi surmet kunder Hezbollah duke vrar 21 persona. Kombet e bashkuara e refuzuan kërkesën e Izraelit për të trequr paqëruesit e tyre nga bastionet e Hezbollahut në jug të Libanit. Në sekretari i përgjithshëm për operacionet e paqes në OKB, Jean-Pierre Lacroix, në një konferencë për shtyp tha se paqëruesit atje janë në koordinim të vazhdueshëm me palën izraelite për operacionet që ndërmerren në terren. Ndërsa ushtria izraelite zgjeroi sulmet kundër militantëve pro-iranian edhe në veri të Libanit duke vrarë 21 persona e duke plagosur 8 të, tjerë. Bombat ranë mbi një zonë të banuar në Aitu, një fshat ku shumica e banorëve janë të krishterë dhe që ndodhet shumë larg objektiv objektivave të Hezbollahut. Viktimat janë civil, por Izraeli tha se edhe për një gabim të mundshëm në objektiv. Zyra e kryeministrit izraelit njoftoi ndërkaq se po këshillohet me Shtetet e Bashkuara para se të kryejë sulmin hakmarrës ndaj Iranit. Burimet thanë për Washington Post se sulmi është planifikuar përpara zgjedhjeve presidenciale amerikane të 5 nëntorit, por kundër përgjigjja nuk do të preksitet bërthamore iraniane dhe se po bëhet kujdes që akti të mos ketë ndikim tek elektorati amerikan. Ishte kjo dhe informacioni fundit për këtë edicion lajmesh, bashkë miru